Do të humbësh shumë njerëz përgjatë rrugës tënde. Disa ngadalë, pa e kuptuar. Një telefonatë më pak, një mesazh i harruar. Të tjerët do t'i humbësh me zgjedhje, tënden ose jo. Por disa do të mbeten brenda teje. Mjafton një fotografi e harruar mes faqeve të një libri dhe ja, do t'i kujtosh. Do të buzëqeshësh. Ndoshta do të pyesësh veten si janë ndërsa përballojnë betejat e jetës. Nëse janë të lumtur. E do të mallëngjehesh. Duke kujtuar se si i keni përballuar dikur betejat së bashku. Do ta lësh fotografinë mënjanë. Do të fikësh radion. E do vazhdosh përsëri ditën tënde. Duke u përpjekur të shkundësh prej vetes atë ndjenjë se bashkë me ta ke humbur edhe një copëz nga vetja. Gabriel Garcia Marquez përktheu Ervina Toptani, interpretoi Artemis Prifti.